Shumë kënaqësi që gjete kohën për të lidhur me ne. Kida, çfarë po ndodh aty? Kush janë informacionet më të fundit? Dhe nëse mund të të pyes, nëse ke ndonjë informacion, sepse me Iljazën po e diskutonim pak më parë që ka një lajm sikur Donald Trump do dali në orën 9 me orën lokale aty për të shpallur fitoren. Ka gjë të vërtetë këtu ose ka ndonjë informacion mbi këtë? Erla, unë nuk e kam këtë informacion, po ditem që ora 9 është pak herët për të shpallur rezultat, ose okay. Për të thënë, sepse në atë kohë akoma do tjetë duke u votuar, duke pasur për asysh që shtetet bashkuara, si që dini, është një vënd shumë e madhë dhe kanë shtetet të ndryshme dhe me orën e Washingtonit, ku jemi ne, votimet e fundit mbyllen në orën 1 të mbrëmjes, të mëngjesit, duke pasur për asysh perëndimin e shtetet. Qyteteve të bashkuara. Po tani t'i kthehemi fazës se ku jemi tani. Qytetarët amerikan vazhdojnë të votojnë, të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar dhe reja e këtyre minutave të fundit ose orës fundit është që tashmë kanë filluar që të dalin ato exit pollet e para. Po, dhe çfarë thon exit pollet e para? Po, çfarë thon exit pollet e para, Keida? Exit pollet e para nuk flasin për rezultat. Megjithëse konfirmojnë që në 7 shtetet kryesore që pritet të përcaktojnë rezultatin e zgjedhjeve, gara vazhdon të jetë shumë e ngushtë. Ndërsa nga ana tjetër, ato vënë në pa edhe përparësit mbi të cilat kanë votuar amerikanët. Dhe si pas njërit për këtyre exit polleve, në krye të listës për republikanët është ekonomia. Ndërsa për demokratët janë çështje si demokracia dhe aborti. Dhe këto janë çështjet që po i nxisin votuesit, i kanë nxitur votuesit që të hedhin votën e tyre për njërën palë, ose për tjetrën, dhe në fakt, kjo gjë konfirmon edhe atë që ka ndodhur gjatë gjithë fushatës, në me të rekonfirmon se për çfarë po votojnë demokratët, çfarë i shqetëson ata, dhe çfarë i shqetëson republikanët. Ekonomia është një emëruesi i përbashkët, por të paktën si pas këti exit poll ka një përparësi më shumë për demokratët kur bëhet fjalë për demokracinë, duke pasur parasysh dhe polarizimin e garës, por gjithashtu edhe çështje të tilla si aborti, Erla. Dhe kur dalin exit pollet, kur mund ta kemi më të qartë situatën? Kur dalin këto exit pollet e para? Pas sa kohë, pas sa orësh nga ky moment që po flasim? Megjithëse ne do jemi në transmetim maraton, ëh? Kan nisur, po, kan dal. Po kur do jenë më të qarta? Po sa më shumë exit pollet të dalin dhe kjo do të varet nga fakti se kur mbyllen kutitë e votimit në secilin shtet, kështu që mund të presim që ato të vazhdojnë të dalin edhe gjatë orëve në vazhdim për të dhënë, si thuash, një kuadër të asaj pjesë të qytetarëve që janë pyetur mbasi kanë votuar. Ndërkohë që është çështje tjetër pastaj se si të flasim për pjesëmarrjen apo rezultatin e zgjedhjeve, çka 4 vjet më parë, siç e dim, zgjati rreth 4 ditë dhe duke pasur parasysh se shtetet të ndryshme të Shteteve të Bashkuara kanë rregulla të ndryshme, do të presim të shohim se si do të zhvillohet procesi, sa shpejt dhe si do të bëhet numërimi në shtetet amerikane, veçanërisht në ato që do të përcaktojnë rezultatin e zgjedhjeve pikërisht.